Përshëndetjen nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Valbonika. Sot, së bashku do të mbajmë një orë mësimore nga lënda Shoqëria dhe Mjedisi për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Respektoj rregullat e lojës. Këtë njësi mësimore ju mund të gjeni në librin tuaj Shoqëria dhe Mjedisi, faqe 35. Rinori dhe Elira shkuan të luajnë në sheshin e lojrave. Të dy hipën në rëshqitëse njëkosisht. Rinori filloi të bërtiste me të madhe. Pa pritur u dëgjua një eqar. Elira ishte për tokë dhe këmbën e kishte të përgjakur. Qfar mendoni të ketë ndodhur? Rinori ka shtyr Elirën dhe ajo ka shqyer këmbën. Çfarë mendoni, a është ky veprim i duhur? Jo, nuk është. Veprimet, siç po i shohim edhe në figurat këtu, të ngacmosh të tjerët apo të shtysh, nuk janë të duhura gjatë lojës. Për të evituar rastet të tilla, ne duhet të zbatojmë rregullat në sheshin e lojrave dhe sporteve tjera ku marrim pjesë. Të shohim tani se cilat janë rregullat tona të arta në sheshin e lojrave. Unë mund të luaj ndershëm me të gjithë. Ku luani me të tjerët, ju duhet të luani ndershëm, pra që të mos bëni hile dhe të trajtoni të gjithë njësoj. Unë mund të them të lutëm dhe faleminderit. Nëse dëshironi që ju të luani me një grup të shokve, është shumë më mirë dhe më bukur nëse afroheni dhe i theni të lutëm, a mund të luaj me ju, apo dhe faleminderit që luani me mua. Unë mund t'i dëgjoj të gjithë. Ju pra duhet t'i dëgjoni në qoftë se të tjerët kanë kërkesa të luajnë së bashku me juve. Unë mund t'i respektoj të gjithë. Gjatë lojës është shumë rëndësishme t'i respektoni të gjithë, pa asnjë dallim. Unë mund të përdor lojrat me të tjerët. Asnjëherë mos luani vetëm. Luani së bashku me shokët dhe shoqet tuaja. Tani t'i shrojmë disa këshilla ku shkoni ju në sheshin e lojrave. Në rëshqitëse, hipni një nga një. Mos qëndrë prapa shokut pasi ai mund të mos ju shoh dhe t'ju lëndoj. Mos rëshqitni dy ose më shumë fëmijë për një herë. Prit deri sa shoku të rëshqas deri në fund dhe të largohet. Nëse vëreni që ndonjëra nga lojrat është të dëmtuar, ashtu si që është kjo lodër në figurë, mos luani me të. Ju nuk e dini se deri në çmas është të dëmtuar, andaj ju mund të dëmtoheni seriozisht. Të diskutojmë tani për situatën e dhënë. Këto ju i keni dhe në librin tuaj dhe do diskutojmë së bashku. Në figurën e parë po e shohim që një grup i fëmijëve po luajnë basketboll. Djali kërceu dhe ka shtyer shoqen e vet. Çfarë mendoni ju? Është veprim i duhur ky? Jo, nuk është. Mos shtyeni të tjerët gjatë lojës dhe luani së bashku duke respektuar të gjithë. Në figurën e dytë po shohim dy fëmijë duke kërcyer në litar. Gjatë kërcimit në litar, ju duhet të keni kujdes që të jeni larguar mjaftueshëm dhe të mos e lëndoni shokun. Ndonse mund të ndodhë në mënyrë aksidentale, por për t'i evituar lëndimet, ju duhet të qëndroni pak më larkë
njëri tjetrit. Në figurën tjetër, çfarë po shohim? Po shohim dy fëmijë duke luajtur tenis. Këta dy fëmijë janë duke respektuar njëri tjetrin dhe luajnë së bashku. Për atë arsye dhe janë shumë të lumtur që po i respektojnë rregullat e lojës. Në figurën tjetër, po shohim dy fëmijë duke notuar. Kur notoni me shokun ose shoqen, keni kujdes dhe mos shtyeni askënd në ujë pa dëshirë. Mos e tërhiqni askënd nën ujë, sepse mund të lëndoheni shumë keq. Më pas, në figurën tjetër, po shohim dy fëmijë duke vrapuar. Kur vraponi me shokët dhe shoqet, po ashtu duhet të keni shumë kujdes. Asnjëherë mos e shtyeni shokun. Asnjëherë mos shikojmë mbrapa, por duhet të shikojmë përpara në mënyrë që të mos e shkelim shokun që kemi përpara. Pra, edhe gjatë vrapimit duhet të respektojmë të tjerët dhe të zbatojmë rregullat e lojës. Dhe në fund kemi këtu një vajzë duke luajtur me telefonin e vetë. Këtë lojë duhet ta luaj me orar dhe nën kujdesin e prindrit. Pra, asnjëherë mos e merrni telefonin pa kërkuar leje paraprakisht nga prindrit dhe duhet të keni një orar për të luajtur me telefon. Tani, këto janë pyetje për ju. A i një lojrat e mësipërme? Pra lojrat që i patëm para prakisht. Cila është loja që të pëlqen më shumë? Në oborën e shkollës, luani njërën nga këto lojra, duke vendosur më parë rregullat e saj. Lojrat janë të rëndësishme për zhvillimin e trupit dhe të mendjes sonë. Lojrat kanë rregullat e tyre që duhen zbatuar. Kur respektohen rregullat, lojrat bëhen më të bukura dhe më të sigurta. Kaq ishte e tëra të dashur nxënës. Luani ju lojra dhe respektoni rregullat e lojës në mënyrë që ju të jeni të sigurt dhe të argëtoheni shumë më tepër. Miru pafshim!